Skin. Self skin. Self skin. Ktheu ka në tjetër. Okej. Është bota shqipele që është oksidu, është bërë jeshile, se ka qenë bronz, statuja e lirisë. Fiks si statuja e lirisë. Brikena. Sa inati vjen kur e thras Brikena. Po si me të ty Selim? Si ti ke Sara? Jo më se Selim është e Sara është e bukur. Po pra edhe Blerina është e bukur. Edhe Brikena është e bukur. Po e di si duket asaj. Edhe për mua Selimi është i bukur. Po, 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 po për mua. Ore Selime. O. Selime. Selime. E në ne. Qa ke kënu mram, mara? Pa gaz. Po pa gaz të pikë. Adi, a, po, ku ka Adi të keq, mërë? Ajo është. Ku ka Adi të keq, mërë? Ato thuaj. A qa i kena këtë Adrin? Ka me ta lo keq. Sa ka marrë vedi. Perandorit? Po. Sa keni ndejt dje o Adi? Zgjuar. Shumë. Kena bo hamburgera, po hamburgera më të mirë ever, një jetë najherë. Kjo është ai ke... Vdes për këto e kam shumë qef. Ki den hamburgera kena bo dje, domethënë. Ti më e ti dhe Ola ka të bo bukë për sot, pa të bumë. Që u bë mram, se unë... Do e thash, Isha do të mirë. copa të vogla, thash, Ika. po ku çuna të bëvën e mish. Ku di? Trajnotës në shto. Nuk i gjo. Tash jo më ledha se ide pa lidhje. Jo, tha ma teke tash. Unë isha të fjetë. Gresa unë gjithë. Ha, ja ulëm aty te zjarri. A ishit aty? Ulëm te zjarri me me Ilirin. Vetëm çunat, vetëm ti, vetëm ti mungoje. Pse si a u mblodh kështu Po. me vull, Edhe po me vullnet të diskutonim popullit. eh, pse populli të votoj mua ose Bujakën, kush të shpëtoj. Mhm. Ky ishte debati. Do u thash, më falni, më falni, votoni mua se bëra gabim. Mhm. Do luaj ndryshe kësaj here. Tani fillon loja. Çfarë thash? Çfarë thanë të tjerët? Tjerët thanë që ke lozur gabim sepse nuk ke mbajtur një anë grupin. Dhe nuk je marrë vetë çka ke bërë. I thash unë kam bërë atë që kam ndjerë dhe jam okay. Pse duhet të besha me një grup? Po. Pastaj grupin e Mozës juve e kafshoni dhe ajo sa formon dy zogj ju i hani. Po. Edhe ç'të bëj unë tash? Edhe ndejta vetëm e prapë u kafshova. Plastiku. Të dua, thash. Rrepit. Kështu po përfundo fjalin. Më fal se po shikoj çorapet. Le çorapet. E di bro. Të dua, tha. ta hapim një kokos sot, po na ato bukët e vërtet? Po kam dy ditë që ju them. Po, po, shumë e mirë. Unë hëngra një kaç nga paninja e Olës. Nga buka e djeshme. Po, edhe ishte shumë e mirë. Po dhe kjo që hëngra sot Po mëngjes. qeshet e zjarrit, ashtu si na gjeli ça bëjmë këto sfide duke Ka qenë qeshur. ngrohtë. Edhe me mish brenda. Edhe me salca brenda. Me mish e buka mbrama. Se duhet të ta Tyri tyri ty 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 ty. A me ta prua ato të modhën? Ha. Bi syzet e tjera. Po Liro, po këtë të vjetrën e deshe që ta bësh si ajo dje? Jo. Kjo është më e mirë. Ta hedh në plera domethënë këtë, të vjetrën. Jo, jo, kjo është më e mirë. Unë dua këtë domethënë. Apo do të hapësh dhe atë? Jo, jo, kjo është hapur, ka maru. Po Ah. donte Liri me ça, me i Jo, qit jo. atë. Jo. Sepse duhet të jetë shumë e freskët që të bëhet ajo që... Okej. Çfarë do të bë? Me hap Po kokosin. hedh pastaj mbasi të vërë vini një qese atje ke kazani, se Kjo është është pa plot me qese. ujë. Shumë i mirë ky. Merr dhe një gotë. Për të mirën e komunitetit, jo për Mirë mua. me çekiç. Tani do ta bë. Nuk kisha shpëtuar Bëj këtë dhe me gjë. këtë. Po kam me be fak me gacë. Nuk e ka pi. Verës shiu i ngrohtë i dashuris. Më kupto. Kujtoj atë puthjen Merre këtë shishen e ujit një sekond. Aman. Gitara Unë do ta pi u kthye, pastaj. a? Kush tha jo u kthy te Agaj. Po e ktheva unë, Pse? që të ma akordonin, të ma sillin pas. Hajdeni. Koko bello, koko bello, bello, koko bello. Përpiqesha ta bëja me pianon, po ajo është e çakorduar për Koko vete. bello, koko bello, koko bello, kok. Me veshme? Qa e piano? As mos e merr fare. Po, po. Koko. Kush e përdor Pa këtë? kishte jamen tjetër, Kush? Nazaren. Dona? Jo, do e marr, do e marr. A, është një emni. Se ishte u çakordua që Italian. në ditën e pestë. I bishin me pandofël. Po, po ky është problemi. Tu tash i Koko bello, koko bello. Që dashta mi bo. Koko bello, koko bello. Subhanallah. Oh, Gati? ah! Ah! Koko bello, koko bello. O Indri mos mos mendo. Po këtë s'pas ka shumë, ne mura këtë farë gote, thuti po. Do dali, do dali, prit. Jo, gjysëm shkon ajo, po. A, ani prit, jo, mos ja. Ah! Koko bello, koko bello. Mos ke frikë bre se nuk Po tuta bre. Aja. Ah, sa bukur. Ah, sa bukur. Mbaroj. A don ta A don ta pish? Po, me provu. Po bën shumë mirë. Ke të bësh me kirurg këtu. Ty halal të koft. Oh! Oh! Koko bello, koko bello. Merr një shishe ujë. Si hahet kjo? O zot, o zot qa është, o E ka zot me qa bo? është. Alba exotic fruit. Koko bello, koko bello. Me loa. Jo, vetëm shplaje. A do prap? Ja. A do prap? Jo. Okej. Po, faleminderit që u mundove. Ua, Blerina, për provujna? Pjesa është shumë i mirë, Gresa. Atë? Bismillah. Pije, pije, se koka pak e mirë. Wow, jepja visit mua. ma, Vice, Vis. Jo, kam pio, pini, pini. E piva unë. Pije, pini. Po hap tjetër. Vetëm kujdes, të lutem. Merre krejt, krejt, pije. E buonissimo. Ua! Është shumë i mirë. S'ka ka qa që amël, ka ka dyqysh si e përzime. Po, e vërtet. Si kryp e sheqer bashkë. Jo, është gjë tjetër komplet. Koko bello, koko bello. Al, Alba Exotic, Alba Exotic është i larë, i kam duart lara. Po, pa tjetër, urdhro. Urdhro, urdhro. Jo, më se nuk mund të Urdhro, urdhro. Apo s'është tek ajo? Ta është gjithë lëkurë. Po, e lanë dhe unë hajde me të. Po, kur ta shesin e shesin ashtu. Ja, ja, ja. Jepe në jepe A e hape? A e hape? Koko. A e hape këtë? Na? Do kështu? Jo, nuk do.